sondajet, pa dyshim që e gjithë potenca e shtetit, si që ishte në raportin e fundit të SBO Dirit, pa dyshim që nga 86.000, të shkosh në 186.000 të punësuar, dhe me gjithë fuqin, jo stje shqeveris, po të shtetit, është e kollajshme që të mundësh, ca kundështar, e ke pa ati që, edhe këtë do them edhe do e mbyllë për momente. Vetëm këtu në Shqipëri kam dëgjuar që i mori majoranca gjitha se ja lan këta. E kuptoni sa parapolitik jemi këto diskutime? Jo, mërë, jo. Nuk do t'i marri majoranca edhe po t'ikin këta. Se një sistem demokratik funksionoi institucionet, jo t'i morësh, jo t'i marrësh gjitha. Është soj si ku t'i tush ajdu t'i që shiko, në që se nuk shërë ai, ke parasysh institucionet. Po pushtetet institucionet, sepse, po kjo është problem shumë madhë, sepse ndryshimi Korez Veriut me Korene e Jugët, e di kush është? Aty është njëri, një qmen, që i ka gjithë pushtetin me i dorë dhe ka pushtetin ekonomik. Një metrë më poshtë, sa ka lohë Meridianin, aty ke vendimarin politike në shumë duar, dhe ekonomia në shumë duar, dhe ata janë dërgojt e Aziz. Pra, ne kemi problem me demokracinë funksionale, sepse kur thashë kemi imitim të liris, imitim të ekonomisë tregut, imitim të demokracisë funksionale. E thënë kështu, liderit i kun dahet nga të tjerët. Lideri pa dyshim që duhet të jetë vizionar, pa dyshim që duhet të udhëheqë, por në radhë parë ai duhet të respektojë funksionimin e gjithë institucioneve të tjera vendimarse, të cilët e bëjnë vendimarrjen politike plurale edhe ekonominë plurale. Qose ka të gjithë me i dorë, pesë shokëve të vetë do e ipse dhe unë po dishe. Jo, kam një pyetje për zotin Idrizi. Ju vetë kujt keni menduar që do ja lini partinë tuaj? Si? Do ja lini dikujt partinë tuaj? Po, do e lejë ditë, mos kam për ta marrë me vete. Po, normal. Ska ardhur akoma dita. Blendi të lutem. Më bëj një e kemi të tjerë. Po shkak të besoj. Se jeni vetmi politikan që kemi në studio, prandaj. Po, më fal, unë kam ja 10 vjet kryetar partie. Dhe padyshim për shkak specifikave që ka PDU-ja, dhe duke pa këta që kanë nga çerek shekulli, padyshim që do vi dita që masit mandatit apo tjetër do ta lej edhe unë këtë punë, se nuk do ri gjithë edhe në këtë, por ka i problem. Ne jemi vetëm parti. Po mos ta personalizojmë. Ne jemi vetëm parti që unë do ta lej, në fakt, në çështë do i bëj një drejtë, kur ti lesh edhe ti studiot, unë do lej parti. Po s'pas ke për ta lënë mura atëra. Por jo, e tha zoti Idrizi duke parë këta që rin nga 30 vjeta, në çështë ka. Në çështë ka, ja më dëgjon me çm pyetën. Në çështë ka parti e cila ka një kaos, se këta nuk i di se çka kaos ka. Për çështën kombëtare, për raportin me Kosovën. Po flasim për partinë, nuk po themi të shkrihet partia, se po iku juve, mendoj që do të vazhdoj partia. Shpresoj të pak. Edhe për shumë çështje të tilla, është partia për Përditësinë të Ngrimtat. Ndoshta nuk e kemi bërë punën mirë zonë që merrem me këto çështje të vogla, por ama një gjë ta them. Dëm si kemi sjell asnjë Shqipërisë, por sa herë që është bërë, është fol për censusin, për ujërat, për bashkimin me Kosovën, për çështjen çame, për çështjen e luftës, për çështjet që nuk flet asnjë nga politika shqiptare, pa dyshim që ne e kemi bërë dhe kemi bërë mirë punën tonë. Okej, një problem madh se nuk kemi bërë asnjë nëpër sondazhe. Qartë, do të jeni parti parlamentare. Qartë, duhet të ishit nëpër sondazhe. Jeni nuk ju shoh pas. Nuk jemi nëpër sondazhe dhe për sa kohë që ne nuk bëjmë dot 186.000 vetëm punë, për sa kohë që ne nuk japim dot, po është kështu pra, po fshihim gjatë. Nuk do bëjmë analizën e PDU-s, po është pretendim, jo është pretendim i tepër. Jo ka lutje, ne lidhemi një ditë tjetër dhe asim të heqim liderat, unë jam totalisht dakord. Jo, edhe unë jam dakord që po nuk është kjo problem. Më fal, pse ti mendon që nuk është e vërtetë në Shqipëri që sot, më rreth ambaroj, që sot, ë, të futesh në punë shtet, duhet të jesh i afiluar me majorancën. Nuk është e vërtetë që sot, më fal, po nuk po them që s'ka qenë. Po 30 vite të po ky është problemi, pra, këtë po them. Tani është e pavërtetë që sot në Shqipëri që të futesh në shtet duhet të jesh i afiluar me qeverinë, që sot bësh biznes, më fal, që sot bësh biznes duhet të jesh afiluar. Se nuk ka më shumë në tjetër vend, nuk ka më shumë kohë për këtë pikë të debatit. Kishin diskutimin në tjetër vend. Të lutem, si ka qenë dhe dje. Jo, jo, se më pyete për. Domethënë nga gjithë ky diskutimi dhe debati që ju bëni, të lutem. Do të një spin që pse zgalun në sondazhe. Po e lëm, e disa vështirë. E lëm për konkret tjetër. Edhe unë mendoj që duhet të ikim. Ka sa gjë të politike, po kur të dalësh ti edhe i vetë politikan që kemi në studio edhe dish del ti dhe thua këtë gjë. Edhe të bësh një parti dhe dalësh në sondazhe, a ditë unë do hiki nga politika, por nuk do dalësh në studio. Okej, sepse duhet ta provosh, ta kuptosh,
pa asnjë mundësi se sa është vështirë është me këtë sistem. Zoti Idrizi, të lutem, se nuk do bëjmë këtë debat, nuk kam mjaftueshëm